Allahun xhela shanu falendrojm salavat e selamet pejgamberit alayhi salatu wassalam dhe dërgojm mëshma mund çata. Lus Allahun xhela shanu që të na uzoj të na fal na përmirësoj. Jemi duke fol pak a shumë tash do tema të parafortë njëra me tjetrën. E para ishte teprimi në dashurinë ndaj burrave të mirë, midash shumë mund me kalu në adhurim kur desin. A, o konë burin mirë, filoni, o konë mirë, Allah është përbleft. Ka dek, Allah është përbleft. U kry. Jo, du të tash, se kjo mund me kalu hapi dytë. Cilë është ajo? Mja nërëqë masaj në avorën, mja hjeshu, mja bon denat ma, sa me fillu gjeneratët e arqme me adhuru. Kur nuk nisin sanët, këqia më njëherë. Por shkojnë kadaldales gjenerat pas gjeneratë. Ku shetani, mas Ademit a.s. deri të Nuhi a.s. 10 gjenerata. 10 gjenerata deri sa i kashtin në adhurimin e idhujve, 10 gjenerata. Dhe më thonë, ka 100 vjetë nëse kanë jetu, 1000 vjetë. Edhe tash, nuk shkon shejtani kërkuj me i thonë, bane filan haramin, pe raki, pe drogë. Njerë janë njës ka daldales, që një cigare, hajtajt me dëshok, hajtajt me atajt me derin drogë, mas 10 vjetë, 15 vjetë. O, oh, qysh, e, po, ka daldales qëto. Tjetra tema është, thot, me pas kujdes të vorat e njerëzve të mirë, mës me adhuru Allahun. Se ka daldal mundët kjo me kalu në adhurim ndaj aty në të vdekurve. Dhe më thonë, thot dikush, unë nuk pe adhuroj vorën. Unë jëmë të adhuru Allahun. Mirë, pëse për shkon të qaj vore me adhuru Allahun? Që aty nga të, po unë e qashtu vetë, ose thot na Zotin, se ka rast kur i qoj njerëzit pare, doa, degnit, thot, jo na Zotin pe lutim, po të ky vore është ma se vapë. Kur ka dash njoni që tha me therë kurban, në kodë për Amiri s.a.s. me një veni, ka thonë Resulullah, më s'kan therë që aty kurbana, ata e mushrikt, ka thonë jo, atër therë. Nëse o një ven ku shkojnë edhe bëjnë shirkë, ti nuk bënë me shku aty me bëjnë badet. Prandaj në islam është ndalu me më adhuru Allahun Gjeleshanu me bëjnë namaz në banjo, edhe me bëjnë namaz në vareza. E janë rastet kur në ashtë njerë jo, janë ato rastet jashtë normale, sa bëdin ekstreme, kur që aty e kanë lidhë, që aty të vorat e shkoqare, pa u falë, se su në le namazin, na po flasim kushte normale. Nuk ban as Allahun me adhuru në mana në vareza. E mësaj në ulemat kanë diskutu të meselja e faljes namazit gjenazës më rana në vareza. Ajo është e lejume. Dhe më thonë e marin gjenazën, kemi na në gjurë aty të në më thonë ndaljet gjurët që ështu pëthamune, në qatë gjurët, ku është e guri aty, në më rana në bërë të varezave. Kjo nuk ka problem, pra arsye se është namaz i gjenazës, që së mund me falë në gjami për shambull, me falë edhe aty të venit saktum. Edhe tjetër është e lejume, me a falë namazën e gjenazës, diku i cili ka vdek, edhe ti s'ke mujtë me amri namazën e gjenazës. Kjo arti të shpia mas një jave. Se kon aty, je kon grëbet, ka dek filoni, e njohi shat filonin të. Banë me shku të vori ti, edhe të vori me a falë namazën e gjenazës. Allahu Akbar, ja falë ishtë namazën e gjenazës. E krysh në qëfar borgjën dhe i ti. Ulemat kanë thonë, nëse është për atyne që kanë vdekë para se me letë te dhe më konë i rritën, s'ki nevoj më mja falë. Më thonë, të ka dekë bëbë lëkytë, para i 100 vjetë, e thush, unë se këmë falë, bëbë së lëkëta më gjenazën, që ka bëjë, për a falë e qëtash. Nuk është sunet. Këthejmi në temë. Pra, Resulullah sallallahu alaihi wasallam ka thonë, o Allah, mos ma bën vorin tem idhull që adhurohet mas vdekjes time. Idhull që adhurohet. Vorit pas ka mundësi me kalu në idhull. Po, vorit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për fat keq ka njerëz të cilët adhurojnë. Të ndërum xhamat. Nuk është adhurim vetëm me shku edhe mu lut, mu fal aty. Keni parasysh. Nuk ka veç kjo. Po me shku te vorri edhe mi thonë ja Resulullah. E kam këtë të lashe, ma lërga. Ja Resulullah,
Djali jam kështu kështu ka probleme, ma largoja problemet. Ja Resulullah, baba jam kështu, aja kështu, këto telashet e, pra edhe lutjet. Një profesorun në kum pas Medine, hafidhullah, Allahu arujt, që më ka dhe mësim, ka qenë në komisionin e mbikëqyrje zvorit pejgamberit sallallahu aleyhi vësallam. Edhe aty të vori, këni pa dhe në televizor, janë ato hekrat, si hekra janë, të vori Resulullah sallallahu aleyhi vësallam, edhe thotë, vishin njerëz se aty nuk i kanë lanë me najt gatë, por që amullat avesh me shku me dhonë selam edhe me ecë, se mi dhonë selam për jamberi s.a.s. është sunet e sevap. Edhe pse selam mund është mi dhonë edhe piktu, po edhe me shku atje me vizitu të vori, është në regull edhe është sevap. E, ata kërës kanë mujtë gjemati i huj, kamas, munal shumë me bodoa të vorit mi lutë, stakfirullah që zban, që ka bojnë që në tha disa njerëz, mirë që në tha letra, fleta, edhe i shkryshin lutjet e tyne, kërkesat e tyne. Shkryshin aty në gjungë dveta. Ja Resulallah, baba jam qështu, qështu, qështu. Djali jam qështu, qështu. Une jam smut. Ma largohet që të smuje. Thuj Zotit dhe ma largohet që të smuje. Edhe i paloshin letrat. Edhe ku aja tuja i mbikqyrë si që i këqyrë. Ajde vlazen, esni ma shpejt. Më su vanoni shumë se tjerë ka në rënë. A bedin ty u thonë qështu. Ajde, kalani ma shpejt, kalani ma shpejt. Ai për shkak llanin ato kçyr, ky e merr letrën aty edhe ato birat aty. Cik e gjun atje. Tha kur vika akshami, kur i pastrohesh me tha, ka 2-3 qena, 1000, 20 de letra. Ve tha për kuriozitet të qelsha na jam. Ka pas gjun që s'ka kuptu, ka pas gjun që e ka kuptu arabisht ose në gjuhë angleze ose diçka që ka shumë me kuptu. Tha dhe i lexosh atë kësaj natyre, disa njerëz sa janë të paditur, edhe shkojnë i gjujnë letra, të menu që pejgamberi, së Allah lesem, kam i marrë ato letra, si në zyre, ku ta lash aty, e ke pa në për spitale, në për disa firma serioze, thot, vendos një këtu vrejtjet ose sugjerimet e juja, edhe aty është një kuti, a i shefi e ka qelsin, edhe aty edhe me për shkolla për besa jashtë, e lash ti një letra aty, edhe e merë shefi e le zan, filan punëtorin ka vrejtje, ndaj filanit. Ata kanë menu që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i merr ato letra dhe i lexon në akşam edhe thotë që ke pas ka këtë telashe. Mirë, ti sa ja çesh letrën pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që ka vdekë dhe nuk dëgjon. Edhe i thuash lutë Allahin me mashnosh djalin e çikën. Pse s'po i lutesh ti direkt Zotit? Që ato pejgamberi alayhi salatu wasallam ka thonë Allahumma o Zot jam, mos ma bën vorrin tim idhull që adhurohet mas meje. I shtet dhe gadabullah thotë, është shtu, është forcu, është rrit hidhrimi i Allahu Gjeleshanuhu mbi popullin, mbi popujt të cilët vorët e pejgamberve të tyre i kanë marrë për xhamia. E tash këtu e kemi një meselë tjetër, ndërtimi i varrezave në xhami ose varrosja domthonë njerëzve në xhami ose ndërtimi i xhamis mbi varreza. Dy mesele janë, dy mesele. Meselja parë, nëse vorat vihën në xhami, edhe mesela dytë nëse xhamia vihet në vorra. E kundërta. Atëherë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë, është ndaluar me mufal në varreza. Po nëse një xhami nriqet mbrana në varreza. Ose kundërta, një varr vihet në xhami, çësh, o vuçi atje në çoshet xhamis, ja kanë bënë varr ose çati në korridor xhamis, ose ka qenë për jashtë, amasaj në xhami oshtu. Oshtu xhamia rrit. Çka duhet me bë? Resulullah sallallahu alaihi wasallam na ka tregu këta, qyre cila është ma origjin. Nëse xhamia o në rreq mbi vorra, vorrat ekzistojnë. Ekzistojnë, shihen vorrat, çatu një, çatjen janë mbrana në xhamin. Atë thot rregulli islam duhet mu prish xhamia. Mu prish se është në rreq pa vend, në vend keq. E kundërta, nëse xhamia o konë në rreqne, pastaj jenë varos njerëzit mërana në gjami, du të më prish vorat. Po nëse ka ndodhë që o konë një tokë e vorave të moqme, nuk dijen ku shenë ata njerëzë, edhe mu ditë, me mirë kuptim, kanë shku edhe janë transferu trupat e vdekur pja tuj, kanë shku me një vend tjetër, ose janë zhduk të banë janë rafshu, në atë aspekt, smohën men, qatë që janë të vjetër edhe kanë hupa ta vora, edhe ma nuk i manë men kush dhe malon për vora, kanë dëgju, ka pas këtu vora. A banë me në gjami, po nëse nuk e ka statusin e varezëve a i venë.
nëse se ka statusin ma të varezave, ka pasë në prezen komuna ku është sëtë, ma djetërit e din, ka pasë prezen spitali ku është sëtë, po ma kanë hupat statusin e varezave ata. Ka pas në gjami në qendër në zhurë, po ma nuk ka vareza në qendër në bërë, fjale, në bërë. Ska ma, tash nëse bërë një gjami e rema qanena, nuk ka problem, se ma se ka statusin a jo bori, statusin e varezave. A nëse lijen varezat, edhe në rriqet gjami janë bita dhe dijen varezat, në nuk banë, në adim që gjami tona janë vend e relaksimi, gjami tona janë vend i paraksaj vend i badeti, adhurimi, pastaj edhe relaksimi, për trit, për trejat, nuk janë vend friksimi, nuk janë vend filmave horror, ku na për fatkeq, për para, këtu kanë faj hoxhallart, kanë faj edhe xhamate edhe kryesia xhamive, ku për para na kur kemi shkune për xhamia si fmi jemi tut, pse jemi tut, se në koridor që aty senin e parë që ke pa tabutin, senin e parë që ke pa këtlaqin e gjenazëve bashkë me atë kazanin e madhë, lamis gjenazëve, Tu kretë kanë pas faj, tu e njës pi hoqës. Ka herë du të me bo kryje vetë, mësë me pritë gjithmonë këshillë i gjamis. Së pëthojnë, po ti dush me mësu këshillë i gjamis. Se kur që kanë gjami, aty tutën gjemati. Tutën fmit, marë në gjami. Dushtë, e tash nëse së përbaj ka me lonë qatë kazanin aty e sanë dhe me trajtu hoqën si një pastrosi gjenazëve i cili Kando është ndoni i ri që menon që hoxha ta jep jetën, ta jep vdekjen, hoxha ta merë shpirtin, hoxha shkon aty me bombu qut dhe i dekën, hoxha shkon e në qekit që bjen kryu me mytë, mos mu qut. Këtan mentalitetet shumë, ku na dhe më thonë, unë si fmi e di kur kumni plesht të thonë, shqyqyr që e kemi baban ale, në zhjurë. Pse e mërë bura? Tha mu qut, tha Dania, tha, Natën ati babali e nalë, la ilaha illallah. Dhe ta shtë të thonë fëmi të shëqër, po ta shë gali ata katunët që s'kanë babali, që ka bëhat me ta. A jeni të kuptu, gjamit nuk janë për kësisane, për friksim, janë për relax, vjen i riu, qëtësot, ratot, e ta shë me pas, mrena në gjami një varë, mrena në gjami. Për valoj, nuk është heshëm heq, pejlon tjera të shirë kësane ven, për ti nuk mund është mund një rahat që aty, Kun gjami ban me kesh, ban me lujt, ban me fol, ban me bo më abet, kur është koha për me ban? Kur është koha me ngu derz nga në, kur është koha më fal, falësh? Ama në kotë për Amirin Sasem edhe kanë njajtë dhe kanë... Po si dhe që tjetë, dhe më thonë, thotë Allahu e ka shtu i dhënimin e ti, ndaj atyre popëjve të cilët vorat e pejgamberve i kanë shëndru në gjamia. A ban më fal me një gjami që ka varë? Nuk ban më falë. Nëse ka në mërana gjami, ka diskutim, gjonë, nuk ka tema jonë, se na kemi, dërse tona kanë karakter të lehtë për gjematën e thjeshtë, nuk kanë karakter akademik me hynë shumë detaje diskutimeve. Si dhe që tjetë, është diskutu jashtë gjamis, jashtë mureve gjamis, nëse ka vora, ne e themi se është mirë, mos mundre gjami aty ku ka vora në përëbarë. Jenë në reqë për para, du të me këqyrë, a, gjamia ma moqme, a vorat, me ditë status i kuja, kush e në reqë në tokë të kuj, nëse në vu vorat në tokë gjamis, gabim ka të bo, nëse o bo gjamia në tokë të vorave, apet gabim, se cilë e ka venin në vetë, po nëse gjamia është në barë, që ka me bo më mundu që bile një murë mi avunje një metër, rrëthëm rrëth, që më ditë që dëmanë është veqështë e ndame, si kurse këtu na që e kemi murin për para, dëmanë, na kemi o borën e gjamis veq, vorat e kanë veq. Nuk janë me një obarë, se cëlla ka obarën e vetë, dërën e hymjes dë vetën, kretat vetat i ka. Qashtu dhe të gjamia e rejë në zhurë, dhe më thonë është të ndamë për atune vorave që i ka, për para, s'ka lidhje, a bënë më falë, po, bënë më falë, sepse është të ndamë, nuk ka kurfar probleme. E kemi edhe një hadith tjetër kur Resulullah sallallahu alaihi wasallam ka treguar një herë në fillim për një mesele e cila ka të bëjë me vizitën e varrezave. Ta shohim çka kemi ti. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është një hadith ku në fillim i ka ndalu besimtarët me shku me i vizitu varrezat.
Në fillim e kanë ndalume. Ka një hadith që e ndalen, ka një hadith masanina që e lejon. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ju kum pas ndalu vizitën e varrezave, tash vizitoni ato, sepse vizita e varrezave ja kujton vdekjen. Ja kujton vdekjen, se e ke pas deri dje. Babën, babgjushin, stërgjushin, sot se ki. Edhe te edhe unë, edhe gjitha kush kena qështu me shku për kjo dujon kaluse. Ja kujton vdekjen. Po e keme një hadith tjetër. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka mallku vizitueset e varrezave. Vizitueset gjinia femrore e varrezave. Edhe i ka mallku ata të cilët varrezat i bën xhamia. Edhe i ka mallku ata që në varreza vendosin qiri. Vendosin qiri. Ta shtu keme selja tri pika i keme. Gratë që vizitojnë varrezat. Ata që i bëjnë vore të gjami, edhe ata që qojnë vore qiri. Pejgamberi pas ka thonë, sa Allah e sëmë fillim, e ka ndalu për kret vizitin e vareza, masën e ka leju. Po i ka përmen gratë njërë të veçantë, i ka malku që shkojnë mi vizitu varezat. Ulemat, për mira shkurt, e kanë studiu këtë mesele, edhe kanë ardhë në bas të argumenteve, që është mendimim ma afer të saktës e të vërtetës, se gratë lejohet me shku për në vareza mi vizitu, për kushtet janë matrana të cilat duhet mi pas parasysh nuk e njëtë si kurse burat. E para, burat lejohet me shku, vete me shku, gratë duhet me pas disa kushte, fillimisht me kuptu meselën e vorave se vorat nuk bëjnë dëm as nuk bëjnë dobi. Janë njerëz të vdekur aty që na bëjmë dua për ta, edhe nuk lypim shefat ose ndërmjetësim prej tyne. Kjo meselë e parë këtu, edhe burrat e gratë duhet me pas parasysh. Ti kur shkon te vore, me ditë që ti ke shku, me mujt diçka me bëni dua për ata, jo me lypi aty ti diçka. Çka është e pkryne. E dyta, nuk bën gratë me shku, edhe me pas vërejtje në veshjet e tyne, veshjen e tyne. Nuk ka të shku gruja, edhe ndarë se më zban me shku që shpo shkojnë sad, do. Pa le modhe të varezat, halo, ma keq. Me pas veshën qysh Allahu ka thonë edhe qysh është Zoti i kënaqur. E treta me shku me dikën prej meshkujve të familjes, mahram. Nuk ban me shku vetë. Dhe pse disa dietarë kanë thonë kjo mvarët pi rrethonave ku i ka varezat. Nëse i kanë midis fshatit, qytetit ku nuk është rrezik për to, etjerë, etjerë, kanë toleru në këtë pikë, po une nuk përdu me toleru, me qëllën pak për shtë nëve që, sepse ti e liran një, ata e lirojnë edhe tri, vetë masane. Edhe tri herë sielën, e shlirojnë burmën ma shumë. Pra me shku me dikon për me shku të familjes. Atje, mos me bon dhe një vepër e cila e i dhënën Allahun Gjeleshanu edhe është në kundërshtim me parimet e fesë. Për shambull, ku kupse në laje, mi thonë aty deknit. O Zot, pse e more filanin, së more mu. O Zot, i rike ose e reke, pse e more që ka të shpet. Këti nuk i ki ndorë këto sana. Allahu Gjeleshanu vendos kanë me marë, kanë me lanë. Allah i ka shkru se cilët kur ka me dek 50.000 vjetë para se me kryu edhe para se me u kryu dujoja. Me fol fjalë edhe me shprej bindje, ose me u gjujtë për mi varë, ose me kapë dhe me shkull flokët. Me shkuj teshat ose me grith tyren. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka tregu që prej sifateve cilësive të kohës gjahiljetit injorancës janë qëto. Me shku më gjujt për mi varre, me shkull flokët e tjere tjere. Me shku me regula islame. E pejgamberi sallallahu alajhi wasallam qëto gratë të cilat stakrulla bënë qëto vretje i ka malku. I ka malku ata të cilat vorët i shëndrojnë në xhami, edhe ata të cilët në vareza shkojnë edhe vendosin qiri. E, të meselja e qirive, po besoj e kemi gjithë qartë, pse i kanë bo këto? Këto i kanë bo në shej adhurimi, dhe më në qatë që e kanë dasht, që e kanë dasht kinë se qatë vdekurin edhe tash për me respektu, ata kanë shku, kanë qu, kanë bo dritë aty. Unë që ditëm edhe, adin, jem nalë me vetën ta me kuptu, në regull na fetar të bedin nuk përvem qirin se edin që është që zban, më kati madhe shirkë e thujt që ka dush. A i tjetëra nuk përkupton qëfar dobije ka vorë i qirit. Ta shnale shti pëse mi dhez qiri ati të vorë. A on të ledzu kjo, ka nëllë struja të ja.
A ka problem ky nesër, ky i dekne, ka më shku në problem në fakultet, edhe tash aty ka në alati rrima natën, edhe tash ky shkon edhe jadhez të qirin natën. Hala që u ditësh ma shumë kur t'jadhez të qirin ditën. Kër njoni për e zhalarve të regan, thot të një tyrbe, thot qëj një vajz pare një ditë, në të birën e tha murë librën kështu, edhe ta jo pëngjeri aty dritari atyrbe, së ta jo bojke kështu. Edhe qitë ke faqën tjetër, edhe tha po i thonë bëj qik, e jetë e bo fotokopje librën a, fotokopje në... Po jo se së më pimsoj që ta mësimet, e lash pare, tash nëse ja bëj kështu, mos pimësoj rastësisht, la ilaha illallah. E kam pyetur Imam Buhariun, që shke mujt mi mësu një milion hadithe. Ka thonë, kolaj, hajbë në hasë dhe neve. Jo mull, ka thonë edhe ku mësu gjithë ditën pa unal. Nuk mësohet të evu librën aty të yrbja. Nuk mësohet, mësohet kur tu lësh edhe nëzaj karikën. Edhe rrim pa gjumë, natë ditë edhe mësën. Andaj, të ndërum, vlezër, këshillën e akrabat e juj, keni kujdes, e dim që ndoshta nuk e kanë jetën e keq, Allah i rujt edhe i forcoft edhe i ulzoft ata dhe neve, është mirë mi këshillu, e me pas kujdes, mas me qua atje krune ose jarma për lope, se di qka, e sen e letë, e vori merë, laj, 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 Allah i në rujt, Allah i në forcoft, valhamdulillah.